Do të flasim për zgjedhjet lokale, por do të flasim edhe për zhvillimet e tjera, një marrëveshje mes Kosovës dhe Turqisë për çështje të sigurisë, do të flasim për refuzimin e presidentit Recep Tayyip Erdogan për të qenë i pranishëm në forumin ndërkombëtar të Davosit, ku duket se dy janë çështjet më kryesore për të cilat ka nisur të diskutohet që para se të nisë ky forum, konflikti në lindjen e mesme, por dhe lufta mes Rusisë dhe Ukrainës. Leonard Seferi, gazetar, është me mua në studio për të diskutuar më tej. Leonard, mirë se erdhe. Përshëndetje, kënaqësi. Po njës pak me çështjen e parë sa i përket kësaj marrëveshje me Kosovën. Roli i Turqisë në sigurinë e Kosovës, çfarë e obligon kjo marrëveshje? Çfarë sjell më shumë në rolin e Turqisë në Kosovë? Turqia për hir të vërtetës ka qenë ndër vendet e para e cila u angazhua në njohjen e Kosovës, pra është ndër vendet ndër 500 e parë pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës e cila e ka njohur pavarësinë e Republikës së Kosovës dhe par nga ky këmbështrim, edhe në kuadrin që Rusia që Turqia është një vend antar i NATO-s dhe në këtë kuadër ka një interes të vazhdueshëm mbi pavarësinë e Republikës së Kosovës dhe mbi ecurinë e këtij procesi. Në këtë kuadër një marrëveshje ushtarake bilaterale dypalëshe mund të konsiderohet si një ndër marrëveshjet rutin që mund të kenë dy vende të cilat pra janë i bashkon edhe në kuadri i NATO-s edhe në kuadri i integrimit le të themi euroatlantik i këtyre të dy vendeve. Mirë, po për çfarë duhet kjo marrëveshje ndoshta më specifike dypalçe? Nën kupton kjo që Turqia mund ta mbrojë Kosovën në rast agresioni apo tani për hir të vërtetës partnerët kryesor të cilët garantojnë pavarësinë e Kosovës dhe ecurinë e këtij procesi janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët perëndimor. Sigurisht që Turqia her pas here ka pasur qasjet e saj ku në bazë të interesave të saj dikur ka lëvizur pra mund të ketë marrë veprime pro perëndimore, dikur mund të ketë marrë veprime edhe pro vendeve të tjera, siç mund të jetë Rusia apo Kina, kujtojmë kur bleu sistemin e mbrojtjes raketor S-400, që ishin në kundërshtim total me vendet e perëndimit. Pra ndjek një politikë të saj. Absolutisht po. Por në këtë kuadër, në kuadrin e faktorit shqiptar, le të themi në Ballkan, Turqia vitet e fundit mund të themi që ka patur një pra nuk është rreshtuar me Rusinë edhe vendet slave në raport me faktorin shqiptar, por është rreshtuar me perëndimin. Është ndër vendet e vetme në lindjet mesme e më gjerë që ka njohur dhe mbërt Kosovën. Kujtojmë se ditë shumica e vendeve arabe nuk e mbështesin, pra nuk e bëjnë këtë, nuk e kanë marrë këtë hap. Dhe në këtë kuadër, sigurisht që është një marrëveshje e rëndësishme në specializimin, le të themi, në përmirësimin e strukturave të mbrojtëse të Republikës së Kosovës. Marrëveshjet e shqiptarëve me Turqinë janë krejt ndryshe me çdo vend tjetër të lindjes mesme apo të Arabisë. Jo, po them pra qasjen e atyre vendeve drejt shqiptarëve në këtë kuadër e kësaj. E kuptoj. Mirë, por duket se pritej një angazhim i Erdogan më i fortë, pak të kështu thoshin analistët, pas takimit që kishte sekretari i shtetit Antony Blinken me Erdogan në lindjen e mesme, por edhe në konfliktin mes Rusisë dhe Ukrainës për çështjet e sigurisë. Dy çështjet që do të diskutohen në forumin e Davosit, Erdogan refuzon të shkojë. Pra, këto të dy çështje nuk është se nuk janë të rëndësishme për Turqinë dhe Erdogan, janë totalisht shumë të rëndësishme sepse historiku ka dëshmuar kur tentoi të marrë edhe rolin negociator në luftën Ukrainë-Rusi, por çështja e Davosit specifikohet pak më ndryshe sepse kujtojmë që në vitin 2009 Erdogani pat një replikë shumë të fortë me kryeministin e kohës Peres, zoti Shimon Peres dhe në këtë kuadër, pra nga ky moment i 2009-s Erdogani ka refuzuar totalisht që të marrë pjesë në këtë summit. Ku për sipas bindjes së tij, janë edhe deklarata të cilat ai nuk është se pra i ka bërë politika fshehur, ai ka bërë shumë haptasi dhe publike, ku thotë se bota nuk mund të jetë, pra bota është më e madhe se 5 shtete ku ka një
ka një qasje në lidhje me përfaqësimin e shumë vendeve të botës, ose mungesën e përfaqësimit të tyre në këtë peshën e madhe që në G5 kam fjalën, sidomos ka radhitur her pas here faktin që shumica nga vendet e Afrikës nuk përfaqësohen në këtë pjesë dhe përfaqësimi në këtë institucion shumë kompleks, le të themi multietnik, nuk është i drejtë. Dhe në këtë kuadër vjen edhe reagimi që ai mendon kundrejt forumit ekonomik që është Davos. Mirë, por dhe sigurisht shtojmë këtu edhe faktin e luftës mes Izraelit dhe Palestinës. Po, po është një forum ku ai duhet thoshte fjalën e tij, të mbronte palestinezët, të ngrinte zërin çfarë po ndodh. E ka pa ndoshta. Të ngrinte zërin për konfliktin në luftën në Ukrainë, sepse duket se dy çështjet këshilltarë të sigurisë me këto çështje po merren në Davos. Mund ta ketë gjykuar. Por edhe me çështje të tjera që ndihmojnë edhe këto vende të Afrikës, që e përmendëm, që janë ushqimi. Mund ta ketë gjykuar, pra për sa kohë nuk kemi një deklaratë tjetër, se përse, pra më specifike, besoj mund ta ketë gjykuar që mos prezenca mund të jap më shumë jehon sesa prezenca dhe fjala e tij. Ndoshta kam përshtypjen. Por mund ta bëj edhe për konsum të brendshëm, pra ka edhe një mund të ketë çuar këshilltarët apo mund të ketë çuar nivele të tjera përfaqësimi. Një farë, besoj që mund të ketë një farë përfaqësie, por mund të jetë pra për Erdoganin në këtë moment e më rëndësishme se pjesëmarrja në një eveniment ndërkombëtar, janë zgjedhjet të cilat po afrojnë dhe ndoshta mund të jetë bërë edhe për konsum të brendshëm, pra po hipotetikojmë, pra po. Jo, në fakt edhe para zgjedhjeve të përgjithshme ai ishte në një konflikt të hapur me gjithë Perëndimin dhe Shtetet e Bashkuara. Por në të njëjtën kohë është ajo që thash më përpara, pra ky forum është refuzuar që prej vitit 2009 nga ana e tij, në momentin që u largua. Zgjedhjet, Stambolli duket se do jetë një nga betejat kryesore, ndoshta edhe për shkak të përplasjeve të vazhdueshme, deri çështje gjyqësore në të cilat e çuan kryebashkiakun e Stambollit. Stambolli është dihet, pra që është kryeqendra e Turqisë, jo kryeqytet, po kryeqendra në kuptimin ekonomik, financiar, zhvillimit më të madh, sepse është vendi i banorëve me numrin e banorëve më të madh dhe është qyteti ku lidh Europën me Azinë në të njëjtën kohë. Dhe normalisht që është edhe çështje prestigji, reputacioni që Erdoğan ti fitoi me çdo kusht këto zgjedhje në Stamboll edhe në Ankara, zgjedhje të cilat në zgjedhjet e kaluara i humbi, pra humbi qytetet kryesore siç edhe ju e përmendët në kronik. Dhe parë nga ky këmbëvështrim është shumë e rëndësishme për presidentin dhe për qeverinë aktuale turke që të arritë fitoj që të arritë fitoj këto zgjedhje. Pra është betejë e fortë. Për të mos thënë betejë jeta vdekje në aspektin politik. E ndihmojnë fitoria e zgjedhjeve vetëm pak kohë më parë? Sigurisht që zgjedhjet e përgjithshme të cilat i fitoi kanë ndikuar, pra ndikojnë në perceptimin e popullatës e tjerë me radhë, por edhe në zgjedhjet e kaluara, nëse marrim qytetet kryesore, Stambolli ishte pra fitoi opozita e kohës, Ankara ne fitoi sërish opozita, pra në zgjedhjet parlamentare të përgjithshme, atje kishte një farë e përsie ndaj presidentit Erdoğan, por vende si Turqia, si Shqipëria, pra janë vende që ndikohen, pra votuesit, mund të themi me çfarë thonë statistika dhe analizat, mund të themi që ndikohen nga pushteti qendror dhe janë prirur për të orientuar drejt fituesit, një pjesë e zgjedhjeve, pra të cilët janë të paqartë. Si vjen opozita në këto zgjedhje, pas humbjes së zgjedhjeve të përgjithshme, ku ishte përgatitur të fitonte ato? Vjen më e përçar, pra që nuk i shërben demokracisë në për çdo vend, sepse një opozitë e fortë do të thotë që është një pushtet i fortë, sepse na të kemi ato mekanizmat e kontrollit, është e përçar, pra ajo tavolina me 6 kryetarë që ne kujtojmë për zgjedhjet e përgjithshme nuk janë më, pra nuk janë bashkë, le të themi, ka patur konflikte ndërmjet tyre. Ish kryetari i opozitës dhe i partisë më të madhe republikane në Turqi, Kılıçdaroğlu Oglu, që ishte dhe kandidati për presidenti. Nuk është më kryetar i opozitës, është zgjedhur një person tjetër
Dhe nuk e di nëse kjo opozite e re, e reformatuar, e rizgjedhur, le të themi, do të ketë aftësin për të bërë këtë revolucionin, le të themi, brenda një viti, sepse ka patur, pra kemi bëhet fjalë për 6 muaj ndryshime dhe nuk e di nëse do të ketë mbledhur strukturat e tjera. E kuptoj, duke parë rezultatet e zgjedhjeve të përgjithshme, vazhdon të mbetet, sepse ne e tham para zgjedhjeve që qendrat urbane, qendrat e zhvilluara përgjithsisht votojnë opozitën, ndërkohë që zonat rurale janë ato të cilat mbështesin më së shumti presidentin Erdogan dhe japin atij edhe një garanci përfitore. Vazhdon u projektua kjo edhe në zgjedhjet e fundit? Sigurisht që pra Turqia ka patur probleme ekonomike të theksuara, le të themi, dhe kjo ka qenë ndër pra devaluacioni ose zhvlerësimi i lirës turke, i humbjes vlerë të lirës turke kundrejt monedave tuaj, dollarit dhe eurot kryesisht. Ka bërë që populli të ndjej, pra sidomos sektori i prodhuesve, ka bërë që të ndjej një lëkundje të madhe ekonomike, gjë të cilën pohohet edhe nga vetë zyrtarët e lartë të shtetit turk, deri në nivelet prezidenciale, mund të themi pa frikë. Dhe parë në këtë kuadër, njerëzit ka një pak kënaqësi që është rritur dhe nuk po shuhet. Dhe nuk është se po themi nga viti kaluar ku presidenti Erdogan fitoi zgjedhjet, deri tani ku ne flasim, janë bërë pra reforma shumë të mëdha, pra ka pasur një ndryshim shumë të madh i cili mund të ndikojë drejt për drejt tek votuesit, por në të njëjtën kohë është ajo që thash më përpara, gjë të cilën e kemi hasur edhe në Shqipëri, për shisë vërtetës që mungesa e një opozite shumë të fortë e çon sidomos votuesin gri, të etiketuar që nuk e orienton, nuk e di se si mund shpjegohet, por e orienton drejt fituesit për të marrë një vendim final. Por sigurisht që mbetet për t'u parë. Ka pra janë shumë edhe njerëzit janë të revoltuar e tjerë me radhë, por mbetet për t'u parë se si do të reagojnë. Deri në fund. Falenderoj shumë. Faleminderit, kënaqësi.